Jemi drejt për drejt dhe unë tani kam mysafirë në studio, as më shumë as më pak, po Briken Çalja, i cili është Çalja, më fali, i cili është peshngritës kampion i Shqipërisë dhe më vjen keq sepse Briken nuk e kam thirrur për medaljet që merr peshngritje, por e kam thirrur për problematikën që krijojnë medaljet. Domethënë, ti ke një numër medaljesh të vogla, të cilat në bazë një ligji shqiptar do të ndafse jo Shqipërisë, Evropës, i Shqipërisë po i Evropës dhe drejtim botë. Po mirë, pas kanë filluar unë keq, domethënë. Atëherë, ti ke një numër medaljesh, janë 4 medalje të arta, 2 të argjenda, apo jo? Po, në Europian. Në Europian dhe një bronzi në botëror. Për 2019. Për 2019. Të cilat... Janë 2 vitë, 2018-2019. Po, për të vitë për një sezon sportiv. Të cilat në basë një ligë shqiptarë duhet të shpërblen. Kjo është ide, apo jo? Ti ke marrë një lekë? Po, shiko, ka marrë, dhe më thënë, nga to... 6-7, dhe më thënë, a kam nuk ka përfundu, dhe më thënë, kjo përjet, si mas ministris, por aty ka përfundu të shto a fatë zyrtari e antidopingut, sepse unë kam për test antidopingu para njësis, në kaminat botëror që më kanë artë në vendlinë tim në Shtërmen, kam për para kaminatit dhe pas, po të kisha probleme, absolutisht zdo më lejonin që të merë pjesë kaminat botëror. Por me që jemi këtë pjesë shpërblimit dhe këtë pjesë e letrës, unë kam marrë nga këto të shtala vetëm 2 për tyre. Në jam pagu për një ari dhe një argjend në Europian. Kurse tjera, dhe me thënë, nuk më një fështetë shqiptarë. Edhe pse unë i kam medalj, i kam shpi. Nuk është kjo, dhe me thënë, e gjitha. Që nuk ti një fështetë shqiptarë? Pret për gjithë dhe dopingut, për gjitha? Jo, pret një dokumentacion nga Federata Botërore, nga Federata Shqiptarë, Komiteti Olimpik dhe Federatë Europian. Ndërko, janë qurë gjithë dokumentacionë për katë se janë ministri. Nuk është, i kanë gjithë dokumentacionë, i kanë përpara në tavolinë. Se kjo është e gjitha jo mes lejtë, që unë kam arritë dhe më dalë me këtë shkrim. Sëpse ishte një pritje shumë i gjatë. Imaginani, nuk janë marrë me gjë ma minimale një takim zyrtar me ministrinë. Që është gjë ma që shëraga, është ma minimale. Pastaj, kjo pjesa tjetër, kjo është... Kjo është e pa mundur kjo pjesa pasaj. Mund të bëjt disa pyetje cilat mund të tingëllojnë ty të çuditshme, për janë të nevojshme. Ti kur shkon në një event ndërkombëtar dhe përfaqëson Shqipërinë, shkon si Briken Çalja, apo shkon si një përfaqësues i kombëtarit shqiptar në përmjet Federatës Peshngritjes? Nuk e di, ai keni pa kaminat dhe në thënë që unë përfaqësoj Shqipërinë. Kam pa kaminat dhe unë e mdjekë si peshngritje se pëlqej shumë si sport, dhe më thënë. Por ti përfaqëson Shqipërinë. Kampion shqiptar. Dhe ti e përfaqëson në mënyrë zyrtare Shqipërinë. Pa diskutim. Momentin që ti merë medaljen e artë, ti këndon hymnin dhe ngre flamurin shqiptar aty ku shkon. Kjo është pjesa edhe ceremoniale e asaj që ndodhë. Pra, jo vetëm e garës, për është dhe pjesë e ceremoniale. Tani, ti ke për detyrë si sportist, se këtë skuptoj, që të sigurosh dokumentin, nuk është federata që duhet të sigurosh dokumentin të aqojë ministrisë dhe ti të vazhdosh servitjen dhe parat kalujnë në numër logaria? Federata ka po detyrë nësa, i ka dërzuar dokumentacionë për kasë. Këto, dhe me dhe më përthaj edhe që parë që qitë dokumentacionë janë ministri. Dhe kjo është ma që diqme dhe me thënë, se ministrija nuk reagonë, unë kam një periud, kam na më të mu që reagoj për këtë pjesë, dhe me thënë që është problematik, por ndërko shikoj një heshte totali, një injorim totali, imaginonë, unë jam kampion, kam 4 medalje arë në Europian, si asë kusht tjetër, kam 2 medalje argjendi, kam dhe 4 medalje bronzë në Europian, kam një karrierë që kam një rezultatë matë mirë një sërinë shqiptare, në lojët olimpike, nga gjithë sportët, kaminat botërorë, nuk është jam mëra si sot këtu ku jam, kam vitet dhe më thënë që jam pjesë e medaljeve, kam 15 vjetë në ekipë kombëtarë, kam një histori që është e plotë, por problemi është që ne shikojmë një neglijenës, imaginonë kur nuk më thejmë më një përgjigje zyrtare, që jam një majët e sportit botërorë europian, imaginonë që mund të bëjë një sportisti normal, sepse kjo është ajo, sepse kjo është kjo vendim që unë kërkoj është vendim që e ka vendosë kjo ministri.
është një ndër vendimi më të mirë, është perfekt. Jo, më vendimi është i Këshillit Ministrave, është me PKM, domethënë nuk është ligj, është i qeverisë. Po pra, i qeverisë Rama. Dhe normalisht ministria thjesht duhet ta zbatojë këtë gjë domethënë. Po, unë mund të kuptoj një farë kohë sepse duhet të. Me të drejtën, kjo është një ndër ligjet marr vesh, por një ndër ligjet që ka pas më të mirë është shqiptar për sport. Po pra, po të presësh një vit e gjysmë është kohë shumë e gjatë, sepse Po, nuk është kjo më e çuditshme, sepse thash, un kam gati 4-15 vite me pjesë ekip kombëtar. Un jam i pasiguruar. Jam i pa punë. Ndërkohë ligji shqiptar thot shumë qartë që nga vendi i parë, vend tretë në Europë, hyn në punë ose në ministritë brendshme ose në mbrojtjes. Nga vendi i parë, vend 6 në botëror hyn në punë. Më në është po një të ligjë. Nga vendi i parë, vend 8 në lojët olimpike je pjesë e punës e forcave armatose e ministritës brendshme. Ndërkohë unë kam një vit plot që kam dërzuar dokumentacionin për kac në ministri dhe sot e kësaj dite unë nuk kam marrë një përgjigje zyrtare me dokumentacion siç e kam dërzuar. Është një bi, është çudi, domethënë, jetojmë në epokën e çuditërave. Nuk e kuptoj domethënë se si domethënë funksionon ky ligj domethënë. Janë është kjo ministri që e ka vendosur. Ministria e Sportit tani nuk ka asnjë lloj zbatimi, unë s'kam nuk shikoj asnjë lloj domethënë reagimi. Pra, ty takon me ligj që të fillosh punën në Ministrinë e Brendshme apo në Ministrinë e Mbrojtjes? Po, është me ligj. Dhe ti ku e ke dorëzuar dokumentacionin, në Ministrinë e Brendshme apo të Mbrojtjes? Shikoj. Është zgjedhja jote. Un kam bën një kërkesë. Jo, e ka vendos vetë, domethënë shteti shqiptar, kam bën një kërkesë në federatë, federata ja ka dorëzuar Ministrisë së Sporteve. Tani Ministria e Sporteve ka bën një pjesë të saj, pastaj që ka dorëzuar dokumentin dhe sot e kësaj dite un nuk di, un institucionin kam ministrinë e sportit, pastaj se si funksionon brenda për brenda shpjesë. Ai që komunikon me ministrit e tjerë, ndërkohë s'ka marrë një përgjigje akoma dhe kësaj dite kur kam shkuar te ministri, nuk e dim, domethënë kur se di ministria, si mund ta di unë? Po, ty nuk të kthejmë përgjigje fare, apo të thonë një gjë në nz që ti nuk do ta thuash. Shiko, në nz lidhet edhe për pjesën shpërblime, domethënë nga zëvendës ministri është okay, domethënë është i ka çuar dokumentacion kryeministrit që lidhet më thëmë për si shpërblenë sportisë, dhe është okej. Okay. Tani është përplasje, nuk e ditë si funksionon brenda ministri, sepse nuk merrem me këtë pjesë. Unë merrem me dokumenta zyrtare. Brike me qaj e tondi? Me familjen dhe rëni. Kam pasëm pa diskutime pjesën e klubi Tirana, kam pasëm shtetje, një pjesë të federatës, por është e pa mundur për të arritë këto rezultate, duhet një support akoma shumë i madhë. Së mund të dalë, dhe më thonë, ka qenë promotori, kryesor, ka qenë dhe mbetet familja ime, babaj më sartë. Po pra, ti vazhdojnë jeton në vendlinën tënde, apo jo? Po, në vendlinën time. Dhe stërvitesh pikërisht atje dhe shkon edhe në Elbasan. Kjo po më thoje përpara se të fillon dhe intervista. Palestra atje është e mirë, besoj. Po, është shumë e mirë si ambient. Dhe ndërkohë shkon edhe në Elbasan dhe shfrytëzon. Kam përshtypjen se kur bëhen edhe grumbullimet pastaj ti stërvitesh tek Parku Olimpik. Po, pastaj zihet, domethënë, kjo nuk është problemi, shikoj, ne unë nuk kam problem me ambientin. Unë s'jam ankuasier me ambientin. Unë kam problem me mënyrën se si zbatohet ligji, sepse thash ky ligj është një ndër më perfektit për të pak që ka pas sporti shqiptar. Por po hasim vështirësi me zbatimin. Nuk kërkoj asgjë gjatë, unë thjesht kërkoj zbatimin, nuk kërkoj lëmosh nga këta, se nuk mund t'i përkulim këtu, unë jam kampion i Europës. Jo i herë, jam 4 herë kampion i Europës, jam 3 herë me trejt. Dhe është pa falshme mënyra se si më trajtojnë mu. Imaginoni të rritë. Kjo është ajo që unë po bërtas dhe nuk mund të heshtë ma, sepse ka vajt me i pikë që këta nuk të thejnë përgjigje. Këta nuk kthejnë përgjigje, por dhe ti duhet vazhdosh sportin, pasionin tënd, i cili është specifik, ka nevojë për kushte të veçanta, thamë që kushtet e këtij vitit nuk janë të këqija, por edhe për trajtime të natyrës tjetër që ti mos ta mbash mendjen tek kjo punë. Dhe do një lloj qetësie financiare, e cila mund të të vijë nga shtetit, mund të thotë Greqia për shembull, hajde tek ne. Jo, asnjë. Nuk e bën. Jo. Nuk ikën. Jo. Po pse sikën? Ku është kjo? Jo, sepse shikon kam jam përkushtuar Shqipërisë, kam një periudhë shumë të gjatë. Shqipëria s'po të pleqet pra. Okej, okay, domethënë unë e kam vendosur këto pavarësisht të gjitha gjërat këtyre problemeve financiare, unë e kam vendosur që do ta mbyll karrierën në Shqipëri. Do të marr dhe kam premtuar siç premtova që do të marr medaljen evropian botror.
do premtoj që do të marrë medaljen e parë nisërin shqiptare olimpike në Tokyo 2020, por për të rathur Shqipërinë asnjëherë. Do të thotë ti po përgatitesh për Tokyo. Për Tokyo. Do të thotë që është verën e ardhshme dhe ti thua që do ja dalësh marrësh deri medaljen në Tokyo. Pa. Peshën tënde, kuptohet. Do të thotë por këta ndoshta tani unë po bëj avokatin e djallit duke ditur që ti sikën. Thonë, po mirë, ma hajtë se këtu do jetë. E ja, dikush është matë çuditshme. Matë çuditshme është se si marrin guximin, domethënë, marrin guximin që e transformojnë këtë lajm, domethënë, kjo pjesë e ministrisë si e do vet. Dhe nuk e tregojnë realitetin kryeminist ku marrin kaq guxim, sepse un kam komunikuar edhe me kryeministin dhe më ka premtuar të merren personalisht me këtë pjesë. Por nuk e di domethënë se ku e kanë gjetë këtë pjesë. Ndërkohë dokumentacionet përkase janë zyrtare nga Federata Botërore, si Komiteti Olimpik. Si ke komunikuar Briken me kryeministin me telefon, me telefon, jo, në telefon, WhatsApp, edhe ka marrë përgjigje që do merren personalisht. Por nuk e di domethënë këtë kjo pjesë e ministrisë. Sa kohë para ke komunikuar me të? Ka gati 2 muaj, sepse ka qenë dhe kjo domethënë kjo pjesa me zgjedhje pushimeve dhe okay, domethënë kam ndenjë qetësi, por kjo është më habitshme, domethënë. Sepse ku marrin kaq guxim, domethënë që me e keq interpretuar me e keq informuar dokumentacion, ndërkohë e zyrtar, e ka unë e kam nxjerrë në media, po doni nxjerrë edhe tani dokumenti që është zyrtar. Më unë mendoj që ti nuk duhet merresh me çështjen e dokumentave. Ti je sportist, ti ke për detyrë. Problemi është ka arrit, domethënë, ka vajtë në këtë pikë që të merrem dokumentat mund të merret që ti nuk e ke, mund të merrej menaxheri jot, mund të merret federata, me ministri apo jo ti. Problemi është në Shqipëri. Në momentin që vin përgjigjet e dopingut, ti je në rregull, ti s'ke asnjë problem. Shikoj, kjo është më e çuditshme, sepse përgjigjet dopingut nuk ka asnjëherë, domethënë në qofse këtë ti ka probleme, e vetë me përgjigjë dopingut, bjen që e ti e pozitiv, jemi me doping. A s'ka përgjigje? Nuk ka si herë, sepse kjo nga të rohët gjithmonë këtu prisim analizën, kam 19 muaj që e kam marruar testën e partën, unë si jam bërë prit e zyrtare. Dhe ti ke medalje? Për, po pra, unë kam medalje, ti kam i kam shpi. Asta ka bënë dyshim. Në kishin problem, me ndoni që jemi ka që fuqishim si Shqipëri që ndalojnë federatën botërora për Europiane. Brenda javës bin dokumenti që ka marrë fonde. E kuptoj, e qartë. Pastaj është jo shkalla parë, jo shkalla dytë. Mosaram kemi 1 muaj sot që un ka marr medaljen e bronze dhe mendoj që do zgjasë një periudhë kaq gjatë. Po shumë tjerëve ja kanë çuar brenda 10 ditëve dhe mos do më lejoshin fare, nuk do më lejoshin fare që un merre pjesë në aktivitet në botërori, nëse ti kishe problem, se kam bërë 3 ditë përpara, 4 ditë përpara botërorit, kam bërë analizën tjetër se kam shku. Ndërkohë që ata nuk po flasin për ne s'po flas për medaljen e fundit, ne po flasim edhe për para 19 muaj. Po flasi herë për 2018, po pra, tash mënyra. Nuk është kjo e muajit fundit. Nuk është e parë, më thon se kur e presin këtë analizën time, siç duket këta presin kur të mbyllin karrierën, presin përgjigjen e fundit, më të dalë ke fundit. Po mos mërzitni se do të kenë edhe 4-5 vite në maj këtu ku jam sot. Uroj që mos kenë vetëm ata, do të kemi ne. Mbi gjitha, sepse je një motiv krenarie për gjithë tjerë, domethënë. Dhe mbi gjitha na jep një leksion që nuk është fort e lehtë ti jesh patriot, domethënë. Prandaj të pyeta nëse të ofron ndonjë tjetër do ikje apo jo. Jo, absolutisht po, për pjesë. Briken, të uroj gjithë mirat dhe shumë suksese. Do të takohemi. Ditën që do shpërblesh, lutem na njofto dhe neve. Patjetër.